Sa mendimi thot ke për blerjen dhe shitjen apo shit blerjen e kriptovalutave? Edhe ato nëse pranohen ndërkombëtarisht si pare, do të thonë si alternativë pare, siç është dollari, euro, edhe parët e tjera të caktuara, edhe ato nëse pranohen, do të thonë ndërkombëtarisht, edhe shtetet nuk i ndalojnë edhe fillojnë me u bë shumë normale, themi të njëjtën dispozite kanë sikurse parët e tjera. Gjithmonë po them, nëse nuk ka këtu ndaj hilen e mashtrim mas tyre, fillojnë shtetet me i pranu edhe bëhen legjitime nga aspekti domethënë ndërkombëtar, sepse neve nuk si musliman nuk kemi drejt edhe nuk na ka hije edhe nuk na lejohet me bën fesadin fytyrë tokës duke bërë domethënë dallavere të caktuar të cilat mbrapa ty ne mundum mu shef po them kështu gjëra të rrezikshme. Po dalim mbi kësaj. Tjetra pasaj, për së cilën pare du të me këqyrë, nëse dhe manë pranohen nga shtetet, du të me këqyrë me qka merët, a merët me kamat, a kanë që ato shqit blerje, lojnat kamatave, apo të mashtrimeve, nëse ka kamat, nëse ka mashtrim, nëse ka diçka që dini islam, e ndalon, atër në themi, pi filan parës lërgohë, kriptovalutës të caktume, kjo tjetra, punën me halal, puna me ta dhe ti. Pra të banë, nuk guzoj me thonë, kretë janë halal, nuk guzoj me thonë, kretë janë haram, porse unë po mendoj që pak është herët me ngut me dhane fetfat të prerë, por të shohim me kalimin e viteve si po shkon puna aty ne.